tërhequr veshin, Edi Rama i ka tërhequr veshin KLGJ-së dhe këto u bënë lolët pushtetit, ju nënshtruan. Duhet të them edhe diçka tjetër, Armela, që ndoshta nuk e ka të qartë publiku. I gjithë sistemi i drejtësisë, i gjithë drejtësia me regji është hedhur në kosh të plehrave sot. Pse? Të them një gjë. E para, e para, Berisha tregoi që në 5 maj 2025 vendimin e Gjykatës Athinës me vulë apostile. Kemi parasysh që konventa për vulat apostile është konventë që është palë dhe Greqia dhe Shqipëria. Dhe në rast se kam vulë apostile është forma më e lartë e certifikimit. Po, ndjesë, zoti Malltezi, për publikun që na sheh, ja ku e shohim të renditur, këtë e keni publikuar ju sot në rrjetin social Facebook, lidhur me të gjitha hapat pikërisht nga data që ju merrni më parasysh, 5 maj 2025, ku zoti Berisha bën publik pra vendimin me vulë apostile para SPAK dhe pastaj gjithë tjerat. Kemi parasysh, Berisha e bëri publike para SPAK-ut. Çoi kallëzim penal në Prokurori të Tiranës. Sot e kësaj dite u bën 8 muaj Prokuroria e Tiranës nuk ka përgjigje. Pra, 1, Prokuroria e Tiranës. 2, KLGJ-ja. Po i kthehem pas pak KLGJ-s. 3, Prokuroria e Përgjithshme e mbajti 20 muaj, e mbajti që në maj të 24-ës kur doli gazeta Prototema. Po. Gjoja hetimit thelluar. Ndërkohë ishte me vulë apostile, imagjinoje. Dhe vetë kjo prokurori e përgjithshme para 3 muajsh i konfirmoi deputetëve që vendimi është autentik. Pra, pse u donte edhe 3 muaj të tjerë? Ka zgjatur 20 muaj prokuroria e përgjithshme. Pra, Prokuroria e Tiranës pa përgjigje, Prokuroria e Përgjithshme 20 muaj. SPAK-u, gjoja ka nisur hetim po pa emra që ta zgjasi 3 vite. ILD-ja ka bërë kallëzimin Adriana Kalaja, juristja që para 8 muaj. S'ka përgjigje ILD-ja. Dhe 5, KLGJ-ja. KLGJ-ja kemi parasysh që gjatë vitit fundit ka 4 Do ta sqarojmë tani. Ja një moment. Pra janë 5 institucione që praktikisht janë të përfshirë në të gjithë këtë zvarritje dhe ping-pong. Po. Në ping-pong me Irena Gjokën për ta fshehur, për ta mbuluar. Është kaq e rëndë situata sa që tregon që këtu nuk ke më drejtësi, po ke institucione lepepeqe që janë në shërbim të Irenës, po asgjë. Dua dhe një përgjigje këtu para se të kaloni te KLGJ-ja konkretisht dhe tek ato shkresa që janë shumë të rëndësishme.